Detyra jam për sot është, unë me i servu drekër musafirëve të mi që më kanë ardhë, edhe shpesoj që kom ja dalë, të pas parasysh që unë se kam problem këtë pjesën e kuzhinës, po ndoshta kom e pas problem të këshia, po besoj që kom ja rritë qëllimit edhe kom i ngi kështu se ka ushqim sa dush. Po vazhdoj me sallatën, tjetë një vend, ata që dunë të servohen me sallatën, ku shka dëshirë. E di në shta që nuk kanë me doshtë, qepë me angërë për shkakterës, po une nuk jam të i pytë, sepse është shumë e shëndetshme. Qes pak peshk, me kanë deti edhe mës me konsumu peshkon, nëse dhe mës të salatat e peshku që mi bajmë perfekt, është gjëna. A bari në ke prua? Mirë se kini ardhë, unë jau këm përzgjith një salatë, shu si mas shies tem, edhe nuk përdu ju mungi direkt me salatën, edhe shërbe unë i gjithë, një salatë për të gjithë është. A për një që përdo të bishë dhëmë, dhe? Sepse është, mas ne i menu atë kryesore. Me salatë shumë, me të vloj, atë imbushishe, pak më shumë. Për krejta? Për krejta, po. Shqe, po që në përdimaj, mas të një që ka po për në bashkë, edhe mas për e shkullë. Shqe, përsa që të Jo, sa për dini, Bler është shumë i kujdeshëm edhe nuk është veç këngëtar, po është djali mirë edhe për shtëpi, edhe për gjithanë, edhe për gjithanë. Edhe one këme angër me ta, shtarë. Po i dërgoj une pjatat e salatat, edhe vazhdojna me menin kryesore. Ti mundesh me vazhdo, Bler, atë dërisat unë të tena. Ne po vazhdoj me pjatën e sevdajisë dhe po mundona me zgjedh diçka të mirë. Param, param, më është pjesën tjetër. Njere, po du më njoftu me gjanat, që kam përgatit. Okej. Pjata e kujtë është, vështë të di? Jo, ukë, në nërmajnë e me pojtë. Okej, bukë shë, bon. Për ukën edhe për vetonin, a? Bravo. Bravo. Po, ej, mo për që këtini më zbirëni. Salatë e shkurtës. Shkurtë e shkurtës? Shkurtë e shkurtës? Lero, mo kësi oriza më zbirëni. Ka një imitarë të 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 të? Ka një imitarë. Jo, Chanel e kështë. Chanel e kështë. Ullitë në gollë. Qa, Lero, e jotja është. Mos në berë më ullirë, berë dhe një jeme. Oriz dhunë. Misë gjë. Kje është pjata për sevdajin. Këtë ku ditë që përdu peko? Ote që më zhumë shumë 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 shumë. Sari e. Shkurta. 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 Shkurta.
Oh, faleminderit që më ndosh. Është modeste, po është e këndshme, me ngjyra. Shumë faleminderit. Mjafton që ti ke mendu për mua. Pa kolorit. Unë po e shoj kur ishte ka vjen. Laram, me pjatën e ku jetu ashtu? Unë me Bigin. Bigin dhe me Labit. E mene për vetë për vetë për vetë? Jo, për Bigin une. Okay. Ti Labit edhe mu. Ose vetit. Vetit mundesh. Po vazhdojmë me pjatën e Bigit. Bigi donë me angër shumë. Si që dim krejt. Edhe po vazhdoj me i qitë mish, besoj që i mjafton përshin edhe vetë që i mura krejt mishin. Keq që është për Bigin. Dhe po vazhdoj me gemyze. Këtë senet e mund shme kom ja qitë Bigit, se shala po ngjish në ere dashër. Deti dështi me mbrua. Alo, që vini sot? Jeti më ka pru. E dashër që jesh pjata jot, ishala po ngihesh, krit mishin atje e kumar, s'ka ma, për të ngihesh. Vete pakës, a ti sa? Kënë në gjuna. Kënë në gjuna, thash kurta të më pjeni gjithë muaj në dy koka oris, po ma pas ka mu është pjatën mirë. E në më shirur. Hajtë deri. Shko për veti edhe hajde. Hajde për veti edhe hajde. Salatën të ashtu, a pak ma vonë. Ne si ka, shkurëtë si ka marrë, ko si ka do të dekoru. Ashtë e kando për veti. Për veti je. Se e mund tu. Shumë. Rizi. Është ushqimi jam i preferuar që e përdorim gjithmonë. Për mua mjafton çikaç se unë me pushime po me dietë. Një boftë mirë, une po du me marrë dhe diçka. Po vazhdojna me ëmbëlsirat. Baklavën pa tjetër. Djetë që na baklavë hajnë gjithë, shqiptarë. Po vazhdoj me qëtë lojtë torta, se ishë shumë e mirë. Po e qësë qëta të madhe, se sigurisht Bigit. Ka me hangër qëtë pjesë. Me që jemi shumë njerës, po e marrë dhe një lojtë tjetër.
edhe këtu janë ëmbëlsirat edhe frutat, për shkak me nejtë ma shumë e juj, me juve, mos me ufë ko, i mora krejt për një herë, që tulla dhe mos kana, se pa lidi ju lash vetë, në falë një pash zotës. Ka mund që i ullu ti se si janë ngërë buka, ka mund që i në shkrit në ratë të se këto veç unë për veti i marrë që se herë që... Biki, ti ku marrë 2-3 lojet baklaves, e di që ti i ki qef, për ndryshe Boston ose shalë që një ku marrë labi, se më ka ljot të hangër, edhe kjo nashti po ngijet. Qërshia, i kom marrë se Zahis, se kom pa këto ditë që i ka hangër. A këto mbesinat mu mi ke prua, pa? Blera ty t'kina mos afirë sot, që që... Tis gjatë dush... Ja, djerë së, rrasë në zbëzon. Tis gjatë sa qa dush... Fruta. Asune. Drevza. Tja, në mërësit të rëmë. Po, ha, mbëlsina. Mbëlsira, fruta. Sa ka notën shkurta? Sa ka notën shkurta për sot? Si da s'jush? Një shkave dhe në sa? Prej një ishë din dhejtë. Prej një ishë din dhejtë. Uri mrabi, uri. Vetan? Në shkëtëve një atë në tojtë. Gjësë se një arë gëzuar. Gëzuar. Falimderit shumë që më keni arë në drejtë. Gëzuar. Oke, gëzuar. Lera, falimderit gëzuar. Vigim, gëzuar. Gëzuar, falimderit. Gëzuar, gëzuar. Ja, punë në rapën. Ta kërëj se u këtëm i hëngër që të shkohet. Oke, Lera? Lodra? Po, i gjimohet dhe pakti, po. Këtë shku shkute për me fashi edhe rëshim në shpa e gëzuar. Për mu e ka notën maksimale, kështë falemderit shkurta, dhe të nivoa pak, po përshijet që shumë mirë është, falemderit. Falemderit ti që më dihmove. Unë të japi ka një 10 që dëve, për shkurtën që ka di që ka me përzgjellë dhe për blerën që ka pru shpejt. E soj për ketën përshirave dhe frutave me në supres më janit që anë. Unë e mendova se të dalë shumë e dëshprume, se tërë kohë shkurta e shatë u hëngër pëjmë, edhe thashtë kam e mi pru një dy qërshia, po ma kishë mush pjatën edhe mi kishë pru këtë përgjithje që i du. Isha vesh një gabim vogël o orisë, bëndë pires me ndoj që du eshte orisë të më vëndonë, si më duke së karanë sy. Po. A të ndashë më këthonë mu ka po bajote, haj po të mënoj pires, zonë. Po të ashtë pire kështu me me, Falim dhejtë shumë shkurte, kjo më shindur i mjeshtar je, artë ki, që që kjo pëdojme si gogë në sorën, sa pëdojme? Nuk o, kjo është baklav me pi stik, këto dimi bubi shkurta, falim dhejtë shumë. Falim dhejtë ti. Bravo, edhe mu dhejtë krejtë e ki edhe do të perime pak të kështë me qikë mu. Pjatën të andesh për pritjes Blera. O, Blera, ti Blera. Pazi. Non pik beri. Ti bile ke dit, non pik bes, repak. Repak. Gjese se, bravo për angazhimin. E, va të rëtë? Pa. Shumë? E? Ja. Në si jakë në ofë? Një dy, mirë. Shkurte, dheqen. Andiret. Ty. Edhe të Blerës, ty. Dhe më thonë 20 i ki. Si kësë, ka buquki. Ka më shku në hotel qeter o kjo, zi. Mi adhëm ti, e gjumë që te. E gjumë nëjë, se sa zëvim. Parim dhejtë shumë. Urë Ola. Shkurta, ka e vështirë kjo periud për me ditë pak shumë që jenë? Nuk e, e vështirë ka e se ishke latë, tavolina dhe pjesa ku ishke pushimi. Po bëse që ju ka përqyja ato që e këmë pruone, edhe këti shakonë shpita ma letë e kësha pas. Masë kësaj drejke që i lodhë, jepja vetit një pushim. Si i lodhë të buklipin të. Një rezikja. Okej, unë i përfanim dëraj, edhe përfanim dëraj krejtve. Falim diri shumë për prezencen, për gjithë shka që keni opësat, për një samë një kapër dhjave. Falim diri. Falim diri shumë. Gëzuar.